Gara më e madhe modës në të gjitha trevat shqiptare po fillon. 3 prill 2015, un jam Top Model 4. Përzidhja vajzave dhe djemve të diasporës. Në diskotekën Boleros në Cyre, ekipi emisionit Un jam Top Model do të përzidh më të mirët për të vazhduar gara në Kosovë. Pas përzjedhjes, nuk mungon edhe programi artistik. Lori, Mentor Kurtishi, Shkurta Gashi, Valbona Spahia, Valbona Gjezo, Erkani. Ejani, bëhuni pjese, Un jam Top Model 4.